Përshëndetje të dashumiq të televizionit Koha, i takojmë sërish këtu në studion e emisionit të pasdites. Uroj të keni kaluar një ditë sa më të bukur sot, edhe gjithë pasditen dhe ja u kushtojmë të rinjve, me aktivitetet e tyre dhe janë të rinj të cilët janë shembuj dhe janë shembuj frymëzues për të gjithë të rinjt e tjerë. Dhe unë jam shumë e gëzuar që ata janë sot me ne, ata janë 3 anëtar të shoqatës Multikultura, dhe janë përkatësisht tek zona Abdi, Besiana Shabani dhe Nderim Alili. Faleminderit që jeni sot me ne në studio. Faleminderit për ftesën. Doa të flas pak më tepër si fillim për shoqatën dhe më pas do prekim edhe çështje të tjera. Ekzona, për sa vitesh funksionon shoqata Multikultura? Multikultura është organizatë jo qeveritare e cila tashmë ka bërë 20 vite të plota me aktivitete. Përndryshe jemi themeluar në gusht të vitit 2000. Ideja ka qenë e disa të rinjeve të cilët kanë dashur që të kontribojnë për përmirësimin e marrëdhënieve ndëretnike në shoqërinë tonë dhe njëkohësisht të kontribojnë për aktivizimin rinor në shoqëri. Gjatë këtyre viteve normal duke u bazuar në nevojat e komunitetit, Multikultura ka shtrirë veprimtarinë e saj edhe në disa fusha të tjera. Këtu mund të përmendi se jemi aktive me projekte të cilat kontribojnë në zhvillimin e të rinjeve, projekte të cilat kanë për qëllim inkluzionin social të personave nga grupet e marginalizuara, ofrimin e ndihmës juridike pa pagesë. Do të thonë këto janë fushat ku konkretisht i kemi të fokusuar. Themeluesit e parë kanë qenë shqiptar, të rinj shqiptar apo kanë qenë edhe në fakt të rinj nga grupe të ndryshme etnike me qëllim që të njëjtit të kontribuojnë për përmirësimin e marrëdhënieve ndëretnike, duke ditur që Maqedonia është një shoqëri multietnike përbërë nga grupe të ndryshme. Edhe cila është target grupi juaj? Target grupi i shoqatës tonë janë të rinjët dhe kontribojmë në zhvillimin atyre. Moshat do kisha cekur se më së shumti jemi të fokusuar me grup mosha duke filluar nga mosha 15 vjeçare deri në atë 30 vjeçare, që një të kohë definohet edhe si mosha e re apo rinia. Mirë po, me projektet tona përfshim edhe grupet e tjera, për shembull kemi... Vërësisht nga projektet, po, domethënë kemi projektet të cilat po ashtu i targetojnë personat me nevoja të veçanta, disa projekte të cilat kontribojnë edhe për përmirësimin e personave nga grupet e marginalizuara, për shembull konkret popullatën rome e kështu me radhë. Domethënë qëllimi i gjithë shoqatës tuaj është lidhin një ndërveprim, le të themi, midis të rinjve, pavarësisht prejardhjes së tyre, backgroundit. Edhe sa ka funksionuar deri tani? Si e shikoni juve? Mendoj se ka funksionuar shumë. Jemi një ndër organizatat qeveritare, duke kisha thënë mbase dhe na dallon ajo që në shoqatën tonë kemi antar të rinj të cilët do vinë nga grupet e ndryshme etnike dhe është shumë mirë kur shikon se si ata bashkëveprojnë ndërmjet tyre, sjellin ide, projekte, aktivitete të reja, pavarësisht dallimeve që kanë. Mendojmë se e kemi arritur atë efektin në shoqëri që të kontribuojmë në përmirësimin e marrëdhënieve ndëretnike, mi po vlerësoj se gjithmonë ka hapësirë që të punohet në këtë fushë edhe më tej. Po, edhe në fakt të gjitha organizatat jo qeveritare kanë shumë çfarë japin shoqërisë, por juve në fillimet tuaja, por edhe tani, edhe pse kanë kaluar kaq vite që jeni aktiv, sa vështirë e gjeni që të keni qasje tek të rinjt? Por edhe tek shkollat ose institucionet. Për fat të mirë gëzojmë një bashkëpunim shumë të mirë me institucionet lokale, qoftë, domethënë, autoritetet lokale, siç mund të përmendin komunën e Tetovës, po ashtu bashkëpunim shumë të mirë gëzojmë me të gjitha shkollat e mesme këtu në Tetovë. Mundohemi që t'i informojmë për të gjitha projektet tona apo trajnimet e ndryshme që ofrojmë, që në një farë mënyrë t'u japim mundësi që nxënësit e tyre të kiqen në aktivitetet tona, mirë po edhe të përfitojnë në mënyrë që të zhvillohen profesionalisht, dhe vlerësoj se bashkëpunimi është shumë i mirë dhe vazhdon. Po me organizata shoqata të tjera, ka patur bashkëpunime për ndonjë projekt përbashkët? Kemi pasur, domethënë, bashkëpunime të ndryshme, lokale, me konkretisht me organizata të cilat fokusohen në fushën e veprimit të njëjtë si ne, për shembull me organizata që po ashtu janë aktive në fushën e të rinjeve. Mirë po do kisha thënë se nuk kemi pasur bashkëpunim vetëm organizatat lokale, mirë po edhe me ato ndërkombëtare dhe në nivel nacional. Edhe këto organizata ndërkombëtare jam kurioze të di çfarë feedbacku kanë marrë nga bashkëpunimet me ju, si kanë cilësuar të rinjt e Maqedonisë të gatshëm sipas tyre janë për të marrë pjesë në këto shoqata. Kemi pasur projekte të ndryshme me organizata ndërkombëtare ku konkretisht kemi pasur mundësi që ekspertë nga jashtë të vinë të ligjerojnë për të rinjët tanë ose të amundsojmë që të rinjët nga organizata jonë të ndjekin trajnim jashtë shtetit.
Në fakt ato janë të surprizuar dhe të kënaqur me potencialin të cilët kanë të rinjët tanë, edhe pse zakonisht në shoqërinë tonë pak a shumë diskriminohen të rinjët ose nuk u jepet ajo hapësira sa duhet që të promovojnë apo të shprehin mendimin e tyre kritik, mirë po kryesisht kanë qenë eksperienca pozitive bashkëpunimet ndërkombëtare që kemi pasur. Ekzona, juve si e shikoni sa duan të rinjt të jenë pjesë e organizatave jo qeveritare? Nga ajo që shoh, do të thon pikërisht se i kemi bërë dhe një anketim, po thatë pak më herët edhe me këtë kemi pasur, do të thon, kemi realizuar vitin e kaluar një anketë për të kuptuar se sa të rinjët janë të kiqur në organizatat jo qeveritare. Ka një numër të madh të cilët janë të kiqur në organizata jo qeveritare, janë të njoftuar mbi mundësi që ato i ofrojnë ose se përfitimet që i marrin nga këto organizatat, mirë po për fat të keq rezulton që edhe një numër i caktuar i të rinjëve nuk janë të informuar mbi atë se si mund të kiqen në organizata jo qeveritare dhe çka mund të bëjnë për shoqërinë ata nëpërmjet kyçes së tyre. Mirë po vlerësoj se organizatat jo qeveritare janë pikërisht për këtë, për të vazhduar me misionin e tyre, për të kiqur më shumë të rinjët në proceset e krijimit të politikave dhe vendimarrjes. Kështu që besoj se edhe më që kemi fatin që të kemi dy nga këta të rinjt edhe sot me ne në studia, do më tregoni pak se cili për jush eksperiencat, si u njohët si fillim e shoqatë Multikultura, çfarë prisnit nga kjo shoqatë në fillim kur antarësuat? Ne fillimisht jemi vullnetar në organizatën jo qeveritare Multikultura, ka një kohë që jemi të kyçur, edhe pa diskutim që organizatet janë një gjë shumë e munguar në vendin tonë edhe aktivitetet që po bëjmë aty, që prej kohësh punojmë si aktivistë aty me shumë ide të ndryshme. Gjatë kësaj kohe kemi pas eksperienca shumë të mira, kemi marrë shumë njohuri, do të thënë si në zhvillimin e personalitetit, ashtu edhe për sferat të tjera. Shumë e rëndësishme është edhe socializimi me të tjerë, do të thënë kemi rastin që të njohim edhe nxënës nga shkollat e tjera, që janë, bëjmë shkëmbimin e ideve, do të thënë për projekte të ndryshme. A ka qenë këto pritshmëritë e tua në fillim kur je bërë pjesë e shoqatës apo e ke marrë thjesht diçka argëtuese, do kalosh kohë, do krijo shoqëri të reja? Në fakt të dyja kanë qenë bashkë, edhe ajo, edhe mendoj kam marrë edhe një energji shumë të madhe pozitive edhe një motivim shumë të madh, se shpesh ne të rinjt jemi mësuar, do të thënë ta kufizojmë veten me një kemi funduar një sferë dhe më shumë se kaq edhe Multikultura na ka dhënë me vërtet një motivim se mund të bëjmë edhe më shumë se sa ajo që ne kemi kufizuar veten tonë. Për të nderim si ka qenë ka shumë eksperjenca. Njëjtë edhe për mua ka qenë si fillim kur filluam sefte ishte pak me gjas se e humbim kohën kot, apo shkojmë për diçka kot, pastaj dal nga dal e kuptuam se ishte nevoja se duhet dalësh pak jashtë të shohësh se si është rendi dhe ka nevojë shumë popullata jonë për kësoj shoqata, po organizimesh të cilët duhet të shkojnë gjithë të rinjt, mendoj unë, dhe të flasin, apo të kyqen më shumë, të kenë prirje më të mëdha pa marrë parasysh për çfarë do të jetë. Po shokët tuaj, si kanë reaguar, do të thënë kur juve ju flisni, që ekziston një shoqatë Multikultura, kur ti mund të takosh të rinj të tjerë edhe të diskutosh tema me vlerë. A ju mbështesin apo thonë, a e kupton çfarë duke bërë, je duke harxuar kohën? Gjithmonë ka qenë ajo se pse shkon atje kot e kot, e humbur kohën për kot e kot. S'ka nevojë, nuk ndihmon ajo asgjë. Edhe pastaj dal nga dal e kuptuan se diçka është ndryshe, filluan të antarësohen edhe disa qerë prej klasës apo disa qerë prej shoqënisë tonë. Duke parë ndikimin që ajo ishte ndaj mu. Për ndryshe kam kyç edhe disa tjerë, të cilët janë prezent aty te Multikultura. Është ky efekti domino, mjafton dikush ta shpërndajë të mirën edhe. Pastaj edhe kanë ndihmuar për leadership, ku e mbajtëm një klub për leadership, që është lideri i një grupi si duhet të udhëheqësh apo pa marrë parasysh çfarë projektesh ka brenda. Punimet në grup, si shkojnë. Po, me që i përmendën disa nga projektet, Ekzona mundet disa projektet tjera që i keni organizuar, por edhe që jeni tashmë duke i zhvilluar. Në rregull, gjatë viteve kemi zhvilluar shumë projekte, nëse fillojmë të flasim do na duaj shumë kohë, do kisha fokusuar konkretisht tek projektet e fundit të cilat i kemi aktive. Një ndër to është projekti nëpërmjet shkollimit profesional deri tek punësimi. Qëllimi i këtij projekti është që të promovojnë shkollimin profesional me qëllim që të rinjët të vazhdojnë me shkollimin profesional dhe të eliminohen ato paragjikimet se shkollimi profesional është për nxënësit me rezultate të dobta.
Në kuadër të këtij projekti kemi bashkëpunuar me shkollën e mesme tekstile këtu në Tetovë, ku në fund të projektit është krijuar një platformë online ku promovohet talenti i të rinjeve nga kjo shkollë, konkretisht talenti i nxënësve nga drejtimi i dizajnit të veshit dhe dizajnit të interior. Pas këtij projekti kemi vazhduar me një projekt i cili ka për qëllim që të analizoj politikat për të rinjet të cilat ekzistojnë në kuadër të komunës së Tetovës. Konkretisht kemi analizuar di strategji të cilat u dedikojnë të rinjeve në komunën tonë dhe për momentin jemi në formulimin e strategjisë së re lokale për të rinjet, e cila do përfshi periudhën 2 vjeçare për vitin 2020-2022. Projekti të cilin po zhvillojmë aktualisht, që ka filluar me aktivitete nga muaji tetor dhe pritet të mbarojmë diku nga muaji maj, është projekti Fuqia e zërit e të rinjeve në rajonin e Pollogut. Tek ky projekt fillimisht kemi zhvilluar një anketë me qëllim që të shohim se cilat janë nevojat e të rinjeve në qytetin e Tetovës, në varësisht nga ajo edhe të veprojnë. A kanë dalë rezultatet? Kanë dalur rezultate, në fakt i kemi përpunuar. Rezultatet dëshmojnë se të rinjet kanë nevojë për më shumë hapësira ku ato do mund të shprehin në kreativitetin e tyre, mendimin e tyre kritik, po ashtu edhe ekzistojnë edhe ato nevoja tjera sociale dhe ekonomike ku një përqindje të lartë do kisha thënë se të rinjet e konsiderojnë si problematika apo nevojë papunësinë. Pas këtij pjesori kemi vazhduar me ligjëratat në kuadër të klubit të liderëve të rinj, ku kanë qenë edhe pjesëmarrës Besiana edhe Nderimi. Në këtë klub kanë pasur mundësi 35 të rinj nga rajoni i Pollogut të mësojnë më shumë mbi lëminë e leadershipit, të folurit në publik dhe debat. Gjatë këtij klubi, ato kanë pasur mundësi që të ndahen edhe në 4 grupe, nga ku edhe kanë dalë 4, do kisha thënë, aksionet apo mini projekte që po udhëhiqen nga vetë të rinjët. Në të njëjtën kohë po vazhdojmë përgatitjet për debatet, ku do zhvillohen debate në lidhje me problematikat e të rinjeve, me qëllim që të marrim një pasqyrë të qartë mbi atë se çfarë i shqetësojnë të rinjet, por njëkohësisht edhe të shohim se sa ata janë të aftë të debatojnë. Gjithë ky projekti do të mbyllet me një preskonferencë ku do të prezantohen të gjitha rezultatet e projektit, njëkohësisht edhe me një tryez të rrumbullakët me përfaqësues nga sektori i biznesit, që të shohim se çfarë ata mund të ofrojnë për të rinjet dhe se si mund t'i kiçin ato, të japin më shumë mundësi. Do kisha potencuar faktin se nga klubi leadershipit, domethënë klubi liderëve të rinj, 4 projekte të cilat kanë dalë nga vetë të rinjet, janë projekti i projektimit të filmit, ku udhëheqëse është Besiana, projekti i cili ka për qëllim promovimin e turizmit të qytetit të Tetovës dhe kryesisht rajonit të Pollogut, i udhëhequr nga Nderimi, dhe 2 projekte të tjera që udhëhiqen nga të rinj tjerë që janë aktiv në organizatën tonë, që njëra do jetë një ekspozitë me fotografi me fenomenet negative që janë prezente në shoqërinë tonë, dhe projekti tjetër do jetë shoqërimi me personat me aftësi të kufizuar, me qëllim që në farë mënyre t'i përfshim edhe ato dhe ato të ndjenë si pjesë e jone. Të katërta janë shumë të bukura dhe unë do ndalem tek secila për tyre, por në fillim e Gzona do të prekja një çështje tjetër. Juve gjatë gjithë kohës jeni aktiv edhe shumë aktivitete dhe unë ju përgëzoj shumë për këtë. Por a është e vështirë t'i sigurosh financat? Se çdo gjë ka kostën e saj, në fund. Është e vërtetë se çdo gjë ka kostën e saj, por për fat të mirë ne gëzojmë mbështetjen financiare për morale nga institucione të ndryshme. Do kisha cekur që aktivitetet të cilat po zhvillohen në kuadër të këtij projekti janë të financuara nga Bashkimi Evropian nëpërmjet projektit të ndryshime për qëndrueshmëri që implementohet nga Shoqata Connect, Fundacioni Apolonia dhe Qendra për Politika Tatimore. Po ashtu kemi përkraje financiare dhe nga institucionet shtetërore dhe institucionet tjera ndërkombëtare. Kështu që besoj se mendimet e tyre është po prindrit tuaj sa mbështetës janë, ndoshta financiarisht jo, por për juve ka rëndësi shumë edhe mbështetja morale. Sa ju kanë mbështetur për të qenë pjesë e një organizate jo qeveritare, merresh me një aktivitet jashtë shkolle? Padyshim që na kanë mbështetur, edhe domethënë na kanë thënë që të largohemi pak nga kjo monotonia shkollore, domethënë çdo ditë shkollë mësim, edhe gjithmonë domethënë janë prindit ata të cilët e ngrenë zërin për këtë se ka shumë mungesë të qendrave rekreative për të rinjt, edhe Multikultura si organizatë domethënë ka qenë një qendër që na ka dhënë mundësi shumë të mira, edhe domethënë kemi pas mbështetje shumë të madhe prej prindërve.
kjo ka qenë përgjithësi. Do të mos kisha një përgjigje pozitive për pyetjen që do vi, por a dini ndonjë rast kur ndonjë shok ose shoqja juaj ka kërkuar të jetë pjesë dhe ka patur një pengesë nga familja? Po, pikërisht, unë kam një rast, një shok i im kishte qejf të marrë pjesë në shoqatën Multikultura, jo qeveritare, por pastaj kishte disa probleme me baban e tij, për shkak se nuk e lejonte se i thonte se është diçka shumë e kot dhe shkon për një gjë kot, e humbën shkollën apo vonohesh në përmësime pa marrë parasysh diçka shumë e kot. Dhe kur nuk është përkrahja e prindërve maksimale, atëherë është probleme dhe për zhvillimin e inteligjencës apo pa marrë parasysh se çfarë duhet zhvillosh. Patjetër pikërisht duhet të jetë përherë përkrahja e prindërve, unë e mendoj për çfarë do marrë parasysh në aktivistë. Po. Edhe unë uroj që ai prindi të jetë duke e parë këtë emisionin dhe ta shikoj se sa të mrekullueshëm juve jeni duke qenë pjesë e kësaj shoqate dhe se sa shumë keni marrë. Edhe kjo rrezatohet jo vetëm nga sjellja, por mënyra e të folurit, por edhe nga shkëlqimi si të thuaj. Të dashur miq, neve do shkëputemi për pak muzikë dhe do rikthehemi sërish në studio për ta vazhduar këtë bisedë kaq të bukur. Jemi rikthyer sërish në studio të dashur miq dhe tani do përshëndrohemi më tepër te 4 projektet që më së fundi janë duke zhvilluar të rinj. Me cilin doni ta nisnim të parin? Kush është Besiana e vështirimi u udhëheqin ato mini projekte? Mund të filloj Besiana ndoshta me projektimin e filmit, i cili do jetë edhe nesër? Po. Atëherë fillimisht kemi identifikuar nevoja, domethënë shoqërore, të cilat janë më aktuale tashmë, problematikat mund të themi me një fjalë më shumë. Edhe domethënë jemi fokusuar tek këto çështje që nuk kanë marrë shumë interesim dhe vëmendja e qytetarëve ka qenë jo në nivelin që duhet. Domethënë nuk e ka ngritur zërin e tyre. Si problematikë që kemi pas se është e nevojshme të trajtohet është mungesa e kinemas në qytetin e Tetovës. Edhe për këtë arsye, domethënë ne kemi patë arsyeshme që të organizojmë një film, domethënë që të bëhet në një ambient të hapur, edhe pikërisht në këtë kohë, domethënë që është e ftohtë. Besoj që mesazhi do përcillet, domethënë në mënyrë më të mirë të mundshme. Dhe një formë grev, proteste. Po, të gjitha bashkë kinema, domethënë. Edhe, domethënë ftoj të gjithë që ta na bashkangjiten, sepse domethënë është mirën e gjithëve. Pasi ne e dim se kinemaja është një pjesë shumë e rëndësishme e kulturës edhe domethënë Tetova meriton si një qytet me 2 fakultete, me shumë shkolla të mesme, po. Dhe në vend që domethënë të shkojmë ne të shohim një vepër kinematografike që do shfaqet si të rajoni qofshin ato dhe të botës, domethënë marrim shumë njohuri, ne kalojmë kohën më shumë nëpër kafene, nëpër Facebooke, rrjete sociale dhe kjo është çështja. Para laptopit duke kërkuar atë filmin kur do ta nxjerrë filmin 24. Domethënë edhe një herë të potencojmë, filmi do jetë nesër, domethënë nesër në orën 18 me fillim. Ku vendi? Në shesh të qytetit, afër Pallatit të Arteve, aty. Në fakt ky projekt ishte për ditë më para. Unë kam lancuar edhe një herë më herët, po për shkak rrethanave që ndodhen. Të ngjarjeve fort të këndshme që ne nuk duam t'i përmendim. U desh ta shtyni projektin. Edhe një herë ju falenderoj dhe për solidarizimin që treguat. Me të vërtet keni qenë mjaft mirë kuptues. Edhe çfarë filmi do jepet? Filmi do jetë Set It Up, do jetë një çështje komedi edhe romans. Për të rinj? Po, për të rinj, argëtuese, pak a shumë. Edhe sa mendoni se çfarë pritshmërish keni? Le ta themi nga projekti. Çfarë kërkoni juve të arrini me këtë projekt? Në fakt, për personalisht kam pritshmëri shumë të mëdha, domethënë që do na bashkangjiten shumë prej moshatarëve tonë. Besoj se kjo nuk është një problematik, domethënë që vetëm duhet të kalo, vetëm ta përmendim edhe është kryer puna. Besoj që domethënë gjithë duhet ta kemë parasysh se është një fakt cila është në interesin e gjithëve, të mirën e gjithëve. Do ndikojë shumë edhe në aspektin kulturor të vendit tonë dhe ne jemi padyshim zërim autentik dhe mund ta bëjmë këtë ndryshim. Edhe unë jam shumë e lumtur që ju e keni marrë këtë iniciativë dhe pse shumë herë është potenciuar mungesa e kinemas. Po kur vjen nga të rinj, besoj se është zëri më i fuqishëm. Me shumë pozitivitet, me shumë energji të mirë, besoj se do arrihet kjo. Dhe jam e sigurt, unë i kam ftuar më herë dhe prap sërish i ftoj të gjithë që t'ju bashkojnë nismës tuaj dhe t'jemi të gjithë atje te sheshi. Shpresoj. Jo vetëm të argëtohemi me filmin. Po. Lorin, do të flasësh pak për projektin tënd, promovimin e vendeve turistike. Po. Për promovimin e vendeve turistike në Maqedoni, pa marrë parasysh në rrethinën e Pullogut, është mungesa shumë e madhe për turistët të cilët vinë në vizitë në vendin tonë, nuk dinë se ku të orientohen pa marrë parasysh apo për fotografim, për një vend të cilin duhet ta
shohin Një se vend diçka, thjesht bukur për të kaluar ose monumentet historike që ka vendi jonë. Dhe ne kemi marrë si iniciativë me disa të rinj, të vizitojmë disa vende dhe të fotografojmë ato, pastaj të implementojmë një video ku do të përmbajë një hartë me disa pika kryesore ku vendet që mund të vizitojnë, dhe pas asaj pikës e cila do të tregohet, do të shfaqet edhe fotografia dhe një përshkrim i shkurt i atij vendi sepse është e rëndësishme të vizitohet, apo pa marrë parasysh që për çfarë percepton njeriu. Edhe pastaj mendojmë ta bëjmë edhe një broshurë e cila do të ketë njëjtë fotografitë e vendeve dhe të shkruar diçka të cilët është monument e i vendit. Do të shpërndahen edhe për të gjithë hotelet, ku hotelet tona përgjithësi e kanë mungesë të madhe këtë, nuk e kanë disa, për shembull vjen një turist, nuk e din se ku të orientohet. Normal e din xhamien e Pashës është në qendër, e din gjithë. Do shikoj edhe nëse nuk e di diku, do ta shikoj. Apo hamamin, ama ka edhe disa tjera apo disa muze të cilët duhet vizitohen në vendin tonë. Edhe në hartë juve nuk përfshini vetëm rajonin e Pollogut, apo pothuajse gjithë hartën e Për Maqedonisë? momentin në këtë projekt kemi vendosur që se pak më i vogël, përfshihet vetëm rajoni i Pollogut, pastaj në të ardhmen mendojmë se do bëhet edhe diçka më e madhe për gjithë Maqedoninë. Besoj se për ti e ke shijuar shumë projekte, duke qenë se pasion jote është edhe fotografia, edhe ka qenë projekti më i mirë që mund të kishe zgjedhur për vete. Egzona, për dy projektet e tjera mund të më flasësh pak më tepër? Po, do me thonë, ekzistojnë edhe di grupe të tjera të cilat momentalisht janë duke punuar për projekte tjera. Njëri grup është grupi i cili do të fotografoj monumente, do të kisha thënë, të fotografoj ato dukurit negative që janë prezente në shoqërinë tonë. Që prekin të rinjt, apo prekin të rinjt, por edhe në shoqërinë në përgjithësi, për shembull do ketë problemi mbeturinave, problemi ndotjes së ajrit, nuk e di, përdorimi mjeteve narkotike nga të rinjt e kështu me radhë. Pastaj të njëjtat fotografi do organizohet një ekspozit, për të njëjtën do pasojmë pastaj detaj, me që ende nuk e kemi caktuar kur do jetë. Kurse grupi tjetër është grupi i cili po merret me përgatitjen, ku një ditë të tërë do ta kalojnë me personat me nevoja të veçanta këtu në qendrën ditore në Tetovë. Ky është një projekt që edhe më herët është realizuar. Në fakt është e vërtetë, disa herë i kemi vizituar personat me nevoja të veçanta në qendrën ditore këtu në Tetovë, mirë po ishte iniciativë nga vetë këta të rinj që një ditë të vizitojnë edhe të shpenzojnë një ditë të tërë me ta. Edhe më herët si kanë qenë reagimet e të rinjve? Në fakt, kur kemi qenë në vizitë tek qendra ditore në Tetovë, të gjithë janë darë të kënaqur dhe falenderues për atë mundësinë që të shoqërojnë me këta persona, se zakonisht nuk është se kanë rast të komunikojnë direkt me ta ose të shohin se si është një ditë e tyre. Dhe nëpërmjet organizatës Multikultura kanë pasur mundësi ta bëjnë këtë dhe në një farë mënyrë të ndjehen shpirtërisht të kompletuar, duke ditur që kanë kontribuar në gëzimin e këtyre personave, të paktën për një ditë. Mua, ajo që më bën më tepër përshtypje është jo thjesht se janë nisma shumë bukur, apo janë nisma që nuk i shërbejnë vetëm juve si individ, por gjithë komunitetit. Edhe më vjen mirë që i keni vizionet tuaja për të ndihmuar gjithë të tjerët. Por Egzona, juve tashmë jeni duke kryer studimet master personalisht, edhe disi je kanalizuar, por do doja të ndalesha pak me Besianun dhe nderimin. Tashmë përfundoni një cikël shkollor dhe do studioni. Juve si keni ëndrat ose synimet tuaja, studioni brenda Maqedonisë apo diku jashtë? Unë mendoj më shumë për studimet jashtme, për shkak se ka disa përkrahje më të mira, edhe është më mirë se tani. Për shkak të mundësive që të ofrojnë diku jashtë. Po, të ofrojnë më shumë mundësi jashtë. Edhe Besian? Po, është e vërtet që mundësit shumë mira na ofrojnë jashtë, po fillimisht do doja që kjo bindje jona të ndryshohet, se vendi jon ka nevojë shumë për ne. Edhe si zakonisht ky proces i zbrazjes së të rinjve gjithmonë është në rritje dhe në zhvillim, edhe kjo nuk është as pak e mirë. Po fundit se cili do kërkojë atë që është më mirë për veten e tij. Edhe në fakt nuk jam shumë e sigurt, do të thënë kam shumë zgjidhje. Ndoshta jam këtu, ndoshta jam jashtë, nuk e di, do shohim fati si do jetë. Unë ju uroj suksese, cilën do drejtim të zgjidhni. Edhe një herë ju uroj shumë suksese edhe për projektet që jeni duke i zhvilluar. Ne absolutisht do mbetemi në kontakt edhe për të tilla tema, gjithmonë e keni studion ton të hapur. Dhe unë përveç se kam shumë kënaqësi, e kam edhe privilegj që të ndaj të tilla projekte edhe me publikun.
Ju uroj dhe njëherë shumë suksese dhe ju falenderoj shumë që ishit sot. Si shfrytëzoj rastin që të falenderoj si medium që vazhdimisht i përkrani aktivitetet e organizatës tonë. Faleminderit. Të dashur miq, ne do të ndahemi këtu me të rinjt tan, por edhe një herë ju bëj thirrje mos mungoni nesër në projektin e tyre në orën 18:00 para fakultetit të arteve. Po, para fakultetit të arteve. Bashkë do shkëputemi për pak muzikë, një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do rikthehemi sërish me pjesën e dytë të emisionit.